Presidenti Trump pohon se qasja e tij për mos ndërhyrje në punët e Departamentit të Drejtësisë mund të ndryshojë. Mjeku i Shtëpisë së Bardhë Ronnie Jackson tërhiqet nga kandidimi për një pozicion në kabinetin Trump. Dy Koret përgatiten për takimin e tretë historik mes udhëheqësve të tyre. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni reagimet lidhur me një artikull të revistës amerikane Mother Jones që hedh dyshime mbi mburimet e parave të përdorura për lobim nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Do keni mundësinë të ndiqni dhe një intervistë me një nga autorët e këtij artikulli. Në Kosovë, presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk tha se pa normalizimin gjithëpërfshirës të marrëdhënieve me Serbinë nuk mund të ketë përparim të Kosovës drejt Bashkimit Evropian. Na ndiqni. Mjeku i Shtëpisë Bardhë, admirali Ronnie Jackson, u tërhoq nga kandidimi për pozicionin e kreut të Agjencisë së Çështjeve të Veteranëve. Vendimi pason nisjen e hetimeve ndaj tij nga ligjvënësit amerikan lidhur me akuzat për sjellje të pahishme profesionale dhe përdorim të tepruar të pijeve alkolike. Zoti Jackson i cilësoi sulmen ndaj tij si të rreme, por tha se ato ishin kthyer në një shqetësim për përpjekjen e presidentit Donald Trump për të përmirësuar kujdesin shëndetësor për veteranët amerikanë. Në një intervistë për emisionin e lajmeve të mëngjesit Fox and Friends, presidenti Trump vazhdoi të mbrojë Jacksonin, mjekun e tij personal. Ai fajsoi senatorin John Tester, një demokrat i Montanës, për tërheqjen nga kandidimi të zotit Jackson për një pozicion në kabinetin qeveritar që mbikëqyr një departament i cili u shërben 13 milion veteranëve dhe ka 377.000 punonjës. Zoti Tester tha të mërkurën se 20 antarë dhe ish antar të ushtrisë në dijeni të veprimtarisë së zotit Jackson në zyrën e tij u kishin dhënë ligjvënësve se ai drejtonte një mjedis toksik pune, se ai pinte gjatë ushtrimit të detyrës dhe se shpërndante receta ilaçes pa marrë shumë në konsiderat të shkuarën mjekësore të pacientit. Ndërkohë, kreu i Agjencisë për mbrojtjen e mjedisit, Scott Pruitt, po përballen sot me një seancë të vështirë në Kongres, ku ligjvënësit po i drejtojnë pyetje lidhur me parregullsitë mbi shpenzimet kryera nga zyra e tij dhe akuzat për shkeljet e etikës. Zoti Pruitt do të dëshmojë në 2 seanca dëgjimore të organizuara nga 9 komisionet e dhomës përfaqësuesve. Ligjvënësit po i kërkojnë përgjigje mbi shpenzimet e tij për udhëtimet klasit parë, rreth shpenzimeve për ekipin e tij të sigurisë dhe marrjen me qera të disa ambienteve në Washington. Sipas zyrës qeveritare të transparencës, Agjencia Mjedisore ka shkelur ligjin duke shpenzuar $43.000 për blerjen e një kabine të izoluar nga zhurmat për zotin Pruitt, por agjencia thotë se ky shpenzim ishte i domosdoshëm për të garantuar sigurinë gjatë punës së zotit Pruitt dhe ruajtje të konfidencialitetit. Një grup i të madh ligjvënësish demokrat u janë bashkuar dhe disa ligjvënës republikanë, të cilët po bëjnë thirrje për hetim të veprimtarisë së zotit Pruitt dhe shkarkimin e tij. Presidenti Amerikan Donald Trump le të kuptohet se mund të ndryshojë qasjen e tij të mos ndërhyrjes ndaj Departamentit të Drejtësisë, i cili po mbikëqyr hetimet që po kryen prokurori i posaçëm Robert Mueller lidhur me një bashkëpunim të mundshëm të fshehtë mes zyrtarëve të fushatës së tij presidenciale dhe Rusisë. Ata po zhvillojnë një gjueti shtrigash kundër presidentit të Shteteve të Bashkuara, tha zoti Trump në një intervistë me Fox News Channel. Unë kam marrë një pozicion që nuk duhet ta marrë dhe ndoshta duhet ta ndryshoj, atë të mos përfshirjes në punët e Departamentit të Drejtësisë, tha presidenti Trump. Ai tha gjithashtu dhe u distancua nga Michael Cohen, avokati i tij personal, për një kohë të gjatë, i cili përballet me një pati të ngritur kundër tij nga aktoria e filmave pornografik Stormy Daniels. Presidenti i tha kanalit Fox News se ai vetë nuk ka bërë asgjë të keqe dhe se zoti Cohen ka trajtuar vetëm një pjesë shumë të vogël të veprimtarisë së tij ligjore. Presidenti Trump sapo priti udhëheqësin francez Emmanuel Macron në Shtëpinë e Bardhë dhe po përgatiten për vizitën e kancelares Angela Merkel. Psikologët që analizojnë gjestet dhe mimikën kanë theksuar kontrastin mes përqafimit të ngrohtë me presidentin Emmanuel Macron dhe shkëmbimeve të ftohta që ka pasur në të shkuarën me kancelaren Merkel. Korrespondenti e Zërit Amerikës Cindy Sain shtjellon në vazhdim se çfarë domethënie mund të ketë për diplomacinë amerikane marrëdhëniet e ngrohta me Macronin dhe ftohtësia në marrëdhëniet me zonjën Merkel. Vëzhgues politik në mbar botën e ndoqën takimin mes presidentëve Trump dhe Macron me interesin për të dalluar marrëdhëniet e ngrohta miqësore që thuhet se ekzistojnë mes tyre. Ata nuk mbetën të zhgënjur. I like him a lot. Por një moment spikati në veçanti. Kemi një marrëdhënie shumë të veçantë. Në fakt, pritet ta pastroj pak zbokthin nga xhaketa. Tani po, është perfekt. Eksperti i interpretimit të gjesteve, Christopher Ulrich, thotë se këto shkëmbime janë domethënëse.
Është një marrëdhënie që diktohet edhe nga një balancë autoriteti. Të dy ata përpiqen të dominojnë njëri tjetrin. Shihet në shtrëngimin e duarve që zgjat 18 sekonda dhe që ka ndodhur edhe më parë. Historiani Matt Dallek thotë se si zoti Trump ashtu edhe zoti Macron përfitojnë disi nga kjo marrëdhënie. For Trump E dim se për presidentin Trump shërben për t'i fuqizuar figurën si udhëheqës, i jep vetdijen se mund të qëndrojë në skenën globale për krah këtij udhëheqësi të ri dhe simpatik të Francës. Mjafton ta krahasojmë këtë vizitë 3 ditëshe me marrëdhëniet e presidentit me kancelaren Merkel, e cila do të qëndrojë në Washington vetëm një ditë për takim me presidentin. Shkëmbimet e rezervuara mes dy udhëheqësve gjatë vizitës së saj në mars të vitit kaluar shkaktuan habit tek shumë veta. Zonja Merkel i kthehet dhe e pyet: "Donald, do të shtrëngosh duart?" Ai nuk duket se e ka dëgjuar, duket shumë i përqendruar në atë moment. Nuk e dim nëse ishte një akt i qëllimt, por është interpretuar se ai i ktheu shpinën. Historiani Dallek thotë se kjo mund t'u atribuohet dallimeve të thella ideologjike mes tyre. Ideas such as tolerance for refugees. Ajo mishron ide si toleranca për refugjatët, idenë e kufive më të hapur, tregtisë së lirë, Bashkimin Evropian, rëndësinë e NATO-s dhe aleancën transatlantike. Të gjitha këto janë ide që Merkel i mbron dhe i mishron. Ekspertët thonë se nuk është e qartë nëse Macroni apo Merkeli me stilet e tyre të ndryshme të komunikimit mund të arrijnë ta bindin presidentin Trump të ndrojë mendje mbi tema të rëndësishme si tregtia, ndryshimet klimatike apo marrëveshja me Iranin. Dy Koret janë duke bërë përgatitjet e fundit për takimin e tretë historik mes udhëheqësve të tyre. Nesër në mëngjes, udhëheqësi i Koreas së Veriut Kim Jong-un do të kalojë vijën ndarëse mes dy vendeve në fshatin Panmunjom, ku nënshkrua armëpushimin në vitin 1953 për të takuar me presidentin e Koreas së Jugut, Moon Jae-in. Ky do të jetë takimi i tretë ndërkorean, por hera e parë që një udhëheqës i Veriut komunist do të hyjë në territorin e Jugut demokrat. Takimet e mëparshme në vitin 2000 dhe në 2007 janë mbajtur në Korenë e Veriut. Ndër antarët e delegacionit nga Penjani do të jetë motra e Kim Jong-unit, e cila kryesoi delegacionin në lojrat olimpike dimrore. Ndërkohë, presidenti Donald Trump tha sot gjatë një interviste televizive se po vlerëson 4 data dhe 5 vende për takimin e tij me udhëheqësin e Koreas së Veriut Kim Jong-un, por ai la të hapur dhe mundësinë për mos zhvillimin e këtij takimi. Revista amerikane Mother Jones ka botuar një shkrim tjetër hulumtues mbi përpjekjet për lobim të partive shqiptare në Washington. Shkrimi hedh dyshime mbi burimin e parave të përdorura për këtë qëllim nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Autorë të artikullit janë Dan Friedman dhe Hana Levintova. Vitin e kaluar, thuhet në këtë shkrim, ish kongresmeni republikan Howard Buck McKeon u kontraktua nga Lëvizja Socialiste për Integrim për t'i dhënë asaj akses tek administrata Trump dhe republikanët e Kongresit Amerikan. Por pjesa më e madhe e punës së firmës së tij u financua nga një kompani fantazëm qipriote me emrin Dorelita. Sipas artikullit, burimi i parave që rodhen nga Dorelita për tek firma lobuese e zotit McKeon mbetet i errët. Artikulli i Mother Jones shtron pyetjen se kush pagoi për Lëvizjen Socialiste për Integrim, që ajo të lobonte pranë zyrtarëve amerikanë në prag të zgjedhjeve të vitit 2017 në Shqipëri. Shkrimi e vëgishtin gjithashtu tek ligjet amerikane të lobimit, që sipas autorëve ua bëjnë të lehtë interesave të huaja të përdorimit të kompanive fantazëm për të realizuar agjendat e tyre në Washington pa zbuluar identitetin apo qëllimet e tyre. Në janar të vitit 2017, shkruan Mother Jones, në prag të zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare të Shqipërisë, grupi McKeon nënshkroi me LSI-n një kontratë lobimi prej $15,000 në muaj. Kontrata nuk u nënshkrua nga zyrtarët e LSI-s, por nga një avokat grek me emrin Iraklis Fitzetsis, me të cilin kish njohje njëri prej njerëzve të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Vangel Tavo. Në shkurt të 2017-s, grupi McKeon njoftoi se po i jepte fund kontratës me LSI-n. Por një muaj më vonë, në 24 mars, ky grup nënshkroi një tjetër kontratë, firmosur po nga avokati Fitzetsis. Kësaj here për të lobuar për kompaninë Dorelita. Sipas Mother Jones, një burim që kish dieni për kontratën tha se Fitzetsis kish sugjeruar ta paguan të grupin McKeon që ky të vazhdonte lobimin për LSI-n përmes firmës Dorelita. Me kontratën e re të lobimit që mbulonte një vit punë,
shkruajnë autorët, pagesa për grupin McKeown do t'ishte $50,000 në muaj, plus shpenzimet. Pra, më se 3 herë më lartë se sa kontrata e mëparshme e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Sipas burimit, që autorët nuk e citojnë me emër, synimi kryesor i kontratës me firmën Dorelita ishte që kryetarit atëhershëm të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Ilir Meta, të sigurojë akses tek presidenti Trump në formën e një takimi ose fotografie me të, përpjekje që nuk u realizua. Kontrata e 24 marsit dhe dokumentet e grupit McKeown nuk e përmendin me emër Lëvizjen Socialiste për Integrim. Shkruajnë autorët, të cilët thonë se Dorelita, si kompani fantazëm, kishte një qëllim të vetëm, të realizonte pagesat për grupin McKeown në emër të LSI-s. Autorët përmendin gjithashtu se në prill të 2017-s, grupi McKeown kontaktoi një numër republikanësh për të organizuar takime për llogarit firmës Dorelita, siç ka deklaruar vetë grupi në dokumentet e paraqitura në Departamentin e Drejtësisë. Por, sipas Mother Jones, burimet shumëta i kanë thënë revistës se disa nga këto takime lidhen me LSI-n. Autorët hedhin gjithashtu dyshime se një vizitë e zotit Vangel Tavo në Washington në fund të muajit prill 2017 lidhet me takimet që grupi McKeown po organizonte me republikanët Kongresit për llogarit firmës Dorelita. Ndërkaq, në Shqipëri, Lëvizja Socialiste për Integrim hodhi poshtë të gjitha pretendimet e ngritura në shkrim të revistës Mother Jones, duke quajtur artikullin e botuar për saj një manipulim, mashtrim, pa fakte dhe të shtrëmbruar. Lëvizja Socialiste për Integrim publikoi të plot këmbimin e emaileve me gazetarët e Mother Jones dhe përgjigjet e dhëna prej saj, ku ajo thekson në mënyrë të përsëritur se nuk ka asnjë njohje apo lidhje me shoqërinë Dorelita Limited, për cilën revista ngre dyshime se është përdorur si mbulesë për lobimin në favor të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Zëri Amerikës u përpoq sot kontaktonte edhe me deputetin e LSI-s Vangel Tavo për t'u interesuar për lidhjen e tij me avokatin grek Iraklis Fitzetsis, i cili firmosi në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim kontratën e lobimit mes kësaj partie dhe grupit McKeown, apo edhe për faktin që sipas revistës Mother Jones, ai dyshohet se kishte realizuar një vizitë në Washington në muajin prill, si pjesë e lobimit përmes shoqërisë Dorelita Limited. Zoti Tavo nuk i përgjigj telefonatave dhe as mesazheve të korrespondentit ton në Tiranë. Lidhur me deklaratat e Lëvizjes Socialiste për Integrim, kolegu ynë, Ilir Ikonomi, ka marrë dhe reagimet e njërit prej autorëve të shkrimit të revistës Mother Jones, Dan Friedman. E ndjekim. Mr. Friedman, Zoti Friedman, zyra shtypit e LSI-s e quan artikullin tuaj në Mother Jones një manipulim, mashtrim dhe të pabazuar në fakte. Cila është përgjigjja juaj? What is your answer? Provat që ne paraqesim janë në artikull, pra provat janë dhe nuk ka mashtrim. LSI-a kishte kohë të mjaftueshme për t'ju përgjigjur pyetjeve tona. Shumicës së tyre ata realisht nuk ju përgjigjen. Kjo ngre pyetjen se përse po u shmangën përgjigjeve dhe dalin me akuzën se ne posajojmë gjëra të paqena. Si arrini ju në përfundimin se kontrata e grupit McKeown e nënshkruar më 24 mars 2017 me firmën Fantazm Dorelita është në thelb një kontratë me LSI-n, kur ju bazoni në një burim që nuk e identifikoni? Cili është ky burim? Nuk mund ta identifikoj burimin përveç asaj që thuhet në artikull, por bëhet fjalë për një person që ka dieni për këtë kontratë dhe hollësitë e saj, si dhe mbi përpjekjet lobiste të zhvilluara në këtë rast. Së dyti, artikulli nuk mbështetet vetëm në këtë burim. Ne raportojmë gjithashtu se zyra e senatorit Mike Lee ka deklaruar se fjala ishte për një takim me politikan shqiptar dhe nuk ishte të bënte me firmën Dorelita, e cila qëndronte prapa lobimit. Vetë LSI-a vë në dukje se zoti Tavo ka qenë në Shtetet e Bashkuara në këtë kohë dhe me sa duket ka qenë i pranishëm në takime. Do të doja të dija se pse ndodhej ai në Shtetet e Bashkuara. LSI-a akuzon revistën tuaj se paguhet nga kryeministri Edi Rama me paratë e tij të drogës dhe të krimit organizuar, siç shprehet ajo. A keni komunikuar ju me Partinë Socialiste të zotit Rama ose me ndihmësin e tij Endri Fuga, siç thuhet në reagimin e LSI-s? Stated in the LSI reaction. Jo, nuk kemi komunikuar me Partinë Socialiste. Kur ne po përgatisim një artikull të mëparshëm në lidhje me Shqipërinë, ne i dërguam pyetje Partisë Socialiste, por nuk morëm përgjigje prej tyre, pra nuk kemi patur komunikime me ta. Ajo që thot LSI-a është krejtësisht e rreme.
Ne nuk financohemi nga parat droge dhe duket se ata po përpiqen të sajojnë. Artikulli ynë është i dokumentuar, pra ne citojmë dokumentet të depozituara pranë qeverisë amerikane, ndërsa reagimi i tyre është se ne sajojmë. Përse e bëjnë ata këtë? Përse nuk përgjigjen me vërtetësi për atë që kanë bërë ose nuk kanë bërë? A keni qenë ju në kontakt me grupin lobues të zotit Rama këtu në Shtetet e Bashkuara? Jo, por për artikullin e mëparshëm, unë kërkova kontakt me këtë grup që quhet Ballard Partners. Ata ka një ish kongresmen me emrin Robert Wexler. Unë përpoqa të flas me të për shkrimin ton të mëparshëm, por ai refuzoi të fliste. Po kështu përpoqa të flisja edhe për këtë artikull, pra ne nuk kemi patur kontakte as me Partinë Socialiste dhe as me përfaqësuesit e tyre këtu në Shtetet e Bashkuara. Arsyeja që ju pyes është se ky është krimi i dytë hulumtues që ndërmerr revista juaj për parti politike shqiptare, por si shpjegohet që në radarin tuaj dalin 2 herë parti politike shqiptare që i përkasin opozitës së sotme? Ne kemi përmendur në artikujt tanë se Partia Socialiste përdor grupin Ballard Partners. Ne nuk kemi përqendruar tek ata sepse nuk kemi dieni që dikush të ketë përdorur kompani fantazmë për të paguar Ballard Partners. Ajo që ne hulumtojmë është përdorimi i firmave fantazme në parajsat fiskale që nuk kanë funksione biznesi për të financuar lobimin e Shtetet e Bashkuara. Nëse do të kisha dieni se socialistët e kanë bërë këtë, unë mezi do të prisja për të shkruar rreth kësaj. Pra, ne nuk shkruajmë rreth ekzistencës së përpjekjeve lobiste që paguan nga partitë politike. Ne hulumtojmë rreth përdorimit të kompanive fantazme për këtë qëllim, si dhe rreth mungesës së transparencës. Nëse keni dienia, ka ndonjë hetim këtu në Shtetet e Bashkuara lidhur me lobistin Nick Muzin, tek i cili u përqendruat në artikullin e mëparshëm të Mother Jones? Nuk jam në dieni për ndonjë hetim, por kjo funksionon kështu. Zyra përkatëse në Departamentin e Drejtësisë mund t'i dërgojë atij një letër nëse ata mendojnë se deklarimet e tij janë të pamjaftueshme, por një letër e tillë do të ishte private dhe ne nuk do të kishim akses. Ne i kemi pyetur dhe ata nuk kanë thënë nëse ekziston një letër e tillë, por kjo nuk do të thotë se ajo nuk ekziston. Thank you very much. Thank you. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk tha sot në Prishtinë se pa normalizimin gjithëpërfshirës të marrëdhënieve me Serbinë nuk mund të ketë përparim të Kosovës drejt Bashkimit Evropian. Zoti Tusk takoi sot presidentin e Kosovës Hashim Thaçi në kuadër të vizitës që po bën në 6 vendet Ballkanit Perëndimor. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk tha në Prishtinë se pa normalizim gjithëpërfshirës të marrëdhënieve me Serbinë nuk mund të ketë përparim drejt Bashkimit Evropian. Ai po qëndron në Kosovë në kuadër të vizitës që po bën të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor që aspirojnë në anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Without a comprehensive normalization of relations with Serbia and full implementation of the agreement. Pa normalizim gjithëpërfshirës të marrëdhënieve me Serbinë dhe pas zbatimin e plotë të marrëveshjeve nuk shoh se si mund të ndodhë një përparim i marrëdhënieve me Bashkimin Evropian, tha zoti Tusk, i cili arriti në Prishtinë nga Beogradi, ku një ditë më parë e ka transmetuar të njëjtin mesazh. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi riteksoi për kushtimin e tij ndaj këtij procesi. Kosova mbetet e interesuar jo vetëm të vazhdojë dialogun me Serbinë, por ta kthej atë një proces të mirëfillt të pajtimit dhe ndërtimit të paqes së qëndrueshme në rajon. Serbia vazhdon të kundërshtojë pavarësinë e Kosovës, por është përfshirë në një proces bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve në shkëmbim të integrimeve evropiane. Në strategjinë e zgjerimit të Bashkimit Evropian thuhet se Serbia dhe Kosova nuk mund të anëtarësohen nëse nuk arrin një marrëveshje detyruese ligjore për normalizimin e marrëdhënieve. I know this is a difficult and emotionally charged issue for both sides. E di që kjo është një çështje e rëndë dhe emocionale për të dyja palët, por nuk ka alternativë më të mirë për normalizimin e marrëdhënieve, tha zoti Tusk, duke nënvizuar se kjo do të shpaguhet në afat më të gjatë. Ai përgëzoi Prishtinën për ratifikimin e marrëveshjes për shënimin e kufirit me Malin e Zi, që siç tha ka ofruar Kosovën në procesin e liberalizimit të vizave dhe dëshmoi se konsensusi ndërpartijak është i mundshëm për çështje me interes thelbësor për Kosovën dhe ai është i nevojshëm edhe për luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Vizita e zotit Tusk është në funksion të përgatitjeve për takimin e lartë ndërmjet Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor që do të mbahet në Sofje të Bullgarisë me 17 maj.
Zoti Tusk tha se qëllimi i takimit në Sofia është forcimi i bashkëpunimit në Ballkanin Perëndimor dhe Bashkimi Evropian do të konfirmojë gatishmërinë për të punuar për integrimet evropiane. Në takim tha ai do të diskutohen edhe sfidat e përbashkëta të sigurisë që janë kontrabanda migrues, terrorizmi dhe krimi i organizuar. Takimi i Sofias do të jetë takimi i parë i nivelit të lartë ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor pas 15 vjetash. Për Zërin Amerikës, Besim Avasi, Prishtinë. Medemi në Kosovë me informacionet tona, analisti amerikan Daniel Zërit thashë se Prishtina ka nevojë për një zgjidhje përfundimtare të marrëdhënieve të saj me Serbinë, që do t'i hapte rrugë antarësimit të Kosovës në Kombet e Bashkuara dhe rrumbullakimin e sovranitetit të saj. Në një konferencë të organizuar në Prishtinë, zoti Zërit tha se autoritetet e Kosovës duhet bëhen gati për kompromise të vështira që do të kërkonin përgjatë procesit të normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë. Nga Prishtina njoftoi korrespondenti ynë Leonat Sheu. Analisti Daniel Zërit nga Qendra për Marrëdhënie Transatlantike në Universitetin John Hopkins tha sot në Prishtinë se Kosova ka nevojë për një zgjidhje përfundimtare të marrëdhënieve të saj me Serbinë, që do të mundsonte zgjidhjen e shumë çështjeve të hapura të vendit. Ai bëri këtë komente në një konferencë në Institutit për Hartimin e Politikave Kipret me temën Ballkani, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara a mund të sinkronizohen përsëri. So you need a final state of solution that solves the question of the army, that solves the question of UN representation. Prandaj keni nevojë për një zgjidhje përfundimtare të statusit që zgjidh çështjen e ushtrisë, që zgjidh çështjen e përfaqësimit në Kombet e Bashkuara dhe një sovranitetin dhe tërësinë toksore të Kosovës, dhe vendos këtu në Prishtinë një nivel ambasadorësh nga Beogradi dhe ambasador nga Prishtina në Beograd, tha ai, duke nënvizuar se koha për një marrëveshje të tillë është tani. It's happening. And you have to get ready for it and get ready for the difficult. Po ndodh dhe ju duhet të jeni gati për të dhe bëhuni gati për kompromise të vështira që do të kërkohen, tha ai. Zoti Zërit tha se vendimi i gjykatës kushtetuese ka qenë shumë i përshtatshëm për Kosovën lidhur me mënyrën e themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, ndërsa nuk hedh poshtë mundësinë që kjo çështje të rinegociohet. Is it possible you'll have to go beyond? Well, if you have to go beyond, you have to get something. A është e mundur që të shkoni përtej vendimit kushtetues? Nëse duhet shkuar përtej, atëherë ju duhet të merrni diçka në këmbim për të dhe ajo duhet të jetë diçka thelbësore, tha ai. Zoti Zërit tha se megjithëse Shtetet e Bashkuara nuk janë fizikisht të përfshira në bisedime ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ato vazhdojnë të mbesin të përfshira në gjetjen e zgjidhjes. Zoti Zërit tha se strategjia e xhirimit të Bashkimit Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor është një mundësi e jashtëzakonshme për Kosovën, pasi që Serbia detyrohet të zgjidhë çështjen me Kosovën përpara se të antarësohet në Bashkimin Evropian. Për Zërin e Amerikës, Leonat Sheu, Prishtinë. Në Maqedoni, diplomat dhe ekspert diskutuan sot në një konferencë në lidhje me sfidat e vendit në rrugën e saj drejt integrimeve euroatlantike, ndiqni për më shumë Isak Ramadanin. Për Maqedoninë ka një dritë në fund të tunelit në rrugën e saj drejt integrimit euroatlantik, sipas diplomatëve perëndimor dhe ekspertëve vendase të huaj. Në një konferencë të organizuar nga Instituti për Hulumtime Gjeostrategjike në kuadër të Ministrisë së Punëve të Jashtme të Maqedonisë dhe Qendra Evropiane për Studime të Sigurisë George Marshall, folësit vu në dukje e domosdoshmërinë e zbatimit të reformave dhe dialogun e brendshëm politik që do t'i kontribuon te stabilitetit të përgjithshëm të vendit. Македонија своето место во иднина го гледа. Sekretari i shtetëror në Ministrinë e Jashtme Viktor Dimovski tha se Maqedonia e shikon vendin e saj në të ardhmen brenda NATO-s dhe Bashkimit Evropian si partnere dhe aleate e barabartë në ruajtjen e paqes dhe si pjesëmarrës aktiv në ndërtimin e një bote më të mirë për të gjithë. Но политичка Европа ќе функционира многу подобро ako rabovite na gjeografi. Bashkërenduesi kombëtar maqedonas për në NATO, Stevo Pendarovski, vlerëson se një Evropë politike do të funksionojë shumë më mirë nëse skajet e Evropës gjeografike janë të pacifizuara dhe jo të pasivizuara, siç shprehet. Pendarovski shton se lënia e këtyre vendeve jashta Bashkimit Evropian mund të prodhojë destabilitet edhe jashta kufive të tyre, ndërkohë që thekson se alternativa më e mirë për të gjithë është integrimi i Ballkanit Perëndimor në strukturat euroatlantike. NATO is changing and adapting to the new challenges. Shefi i zyrës së NATO-s në Shkup, kapiteni i forcave detare Gorazd Bartol, thotë se NATO-ja po ndryshon dhe po u përshtatet sfidave të reja duke u angazhuar në mbrojtjen kolektive në Evropë dhe njëkohësisht duke ju përgjigjur çështjeve të projektimit të qëndrueshmërisë dhe luftën kundër terrorizmit përtej kufive të aleancës.
Ambasadori gjerman Thomas Norbert Gerberich thot se është me rëndësi të jashtëzakonshme zbatimi i reformave me angazhimin e qytetarëve të Maqedonisë. E gjithë shoqëria, thot ai, duhet të angazhohet në procesin e reformave ndërsa ato të mbështeten mbi ekspertizën dhe interesin legjitim dhe jo mbi bazë të përkatësive politike. Një dialog konstruktiv midis qeverisë dhe opozitës përtej të gjitha dallimeve politike është i domosdoshëm për funksionimin e përshtatshëm të demokracisë parlamentare, thekson ambasadori. Kolegu i tij francez, Christian Timonier, nënvizon nevojën e arritjes së një kompromisi për problemin e emrit të Maqedonisë. Folësit në panel pajtohen me vlerësimet dhe raportet se Maqedonia ka shënuar përparime drejt strukturave euroatlantike dhe se ajo është shumë pranë antarësimit në Aleancën Veriatlantike. Autoritetet në Shkup ndërkaq shpresojnë se deri në qershor të gjendet një zgjidhje me Greqinë fqinje lidhur me çështjen e emrit për ta kapërcyer këtë kusht kryesor dhe për t'u bërë shumë shpejt antarja e 30 e NATO-s. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani. Një karavan me emigrantë nga Amerika Qendrore që ka udhëtuar drejt veriut me qëllimin për të ardhur në Shtetet e Bashkuara ka mbritur në kufirin amerikano dhe në Meksik, ku frika e persekutimit në vendin e tyre i ka bërë shumë prej tyre që të aplikojnë për një azil në Amerikë. Të tjerë, duke dyshuar për shanset për të hyrë në Shtetet e Bashkuara, ka vendosur të mos aplikojnë. Ramon Taylor dhe Arturo Martinez të Zërit Amerikës njoftojnë nga Baja California në Meksik. Gjatë këtij udhëtimi 3 javor në kufirin mes Shteteve të Bashkuara dhe Meksikës, Mario Hernandez takoi të tjerë nga Amerika Qendrore, shumë prej të cilëve me një destinacion të qartë në mendje. Pjesëtarët e karavanit që ka arritur së fundmi janë mes atyre që po kërkojnë azil në Shtetet e Bashkuara. Në Guatemala, 2 nga fëmijët e Hernandezit ishin vrarë nga anëtar të bandës Maras. Ai thotë se kishte marrë kërcënime edhe pasi u zhvendos në një qytet tjetër. Si uno tiene un negocio y si uno no les da dinero, como una Nëse ke biznes dhe nuk u jep para, një shantazh, ata të vrasin. Në fillim të kërcënojnë dhe nëse nuk u jep para, të vrasin. Gjatë udhëtimit Hernandez është plaçkitur dhe kërcënuar me armë, por nuk u ndal, duke vazhduar më këmbë, me tren dhe ndonjëherë me autostop. Po kur ju afrua kufirit të Shteteve të Bashkuara, ai zgjodhi të ndalonte në Meksikali të Meksikës për të kërkuar vizë humanitare atje. Vendimi i tij u ndikua nga fakti që njerëzve po u refuzohej azili në Shtetet e Bashkuara, si dhe nga retorika kundër imigracionit. Gjatë udhëtimit të karavanit, presidenti Trump këmbguli se imigrantët nuk duhet të lejoheshin të hynin në Shtetet e Bashkuara, duke përmendur ato që ai quajti defekte në procesin e kërkesës për azil. Sipas ligjit, azil kërkuesit duhet i nënshtrohen kontrollit të së shkuarës së tyre dhe një interviste të hollësishme për motivet, para se të takohen me një gjykatës të imigracionit. If they come to the ports of entry, they identify themselves. Nëse vinë në pikalime kufitare e identifikojnë veten me vërtetësi dhe paraqesin pretendimin e tyre zyrtarisht pa diskutim. Ajo që kërkojmë është që të mos shmangin pikat zyrtare të hyrjes dhe të vinë ilegalisht në vend. Nuk është e drejtë. 23 vjeçari Merlin Soseda është dëbuar një herë nga Shtetet e Bashkuara pasi ka hyrë ilegalisht, kështu që thotë se nuk mund të rrezikojë të dërgohet në Honduras për herë të dytë. Ata që vran babain tani nuk më besojnë mua, mendojnë se dua ta akmerrem dhe po më kërkojnë. Soseda e pranon që nuk e kupton plotësisht procesin e azilit, por e konsideron atë shpresën e fundit për një kalim të sigurt. Ai ka në plan të bashkohet me karavanin në fazën e fundit të udhëtimit deri në kufi, gjatë së cilës parashikon të gjejë mbështetje nga udhëtarët e tjerë. Të nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Natën e mirë.